Maja e Gjallicës në Kukës e ndodhur 2489 metra mbi nivelin e detit, e kthyer tashmë në një destinacion turistik, zgjoi këto ditë të para të dhjetorit kurreshtin e të apasionuarve pas alpinizmit. Kryeministri Edi Rama ndau në rrjetet sociale pamje nga ngjitja e alpinistëve në malin e Gjallicës të mbuluar nga dëbora. Tashmë destinacionet turistike më të preferuar nga turistët janë vendet me terren malor, që në këto dimri janë zbardhur nga dëbora, pasi dhe koha është e përshtatshme për të bërë turizëm, eksplorimi dhe ngjitje në terrenet malore që në Kukës janë të larmishme. Gjallica është mali më i lartë i zonës së Kukësit, 2489 metra mbi nivelin e detit, i cili bën pjesë në vargun malor të Korabit dhe shtrihet në skajin e verit lindor të këtij vargu, midis së pellgut të Kukësit në veri perëndim dhe pllajës së Shtravecit në juglindje. Në verilindje, gryka e Vanave e ndan nga mali i Korretnikut, kurse kanjoni i Bicajt, i quajtur ndryshe Shkalla e Keqe, ku kalon edhe provi i Shejes në jug-perëndim, e ndan nga mali Kolesianit. Pjesa kulmore formon një kresh të mprejtë që bie pingul mbi grykën e Vanave, kurse shpatet janë mjaft të pjerta, duke formuar rrëpira të dukshme tektonike në gjelçerorët e pjesës së poshtme të tyre.